A e dini se çdo natë që flini në një shtrat të papërshtatshëm, ju po rëndoni shëndetin, trupin, madje edhe lëkurën? Që nga sot dhurojini vetes një përqafim të butë nga natyra me koleksionin e ri Olive Oil nga Dormeo. Ju ftojmë të përjetoni koleksionin e përzgjedhur dhe të kufizuar në sasi shtresa Olive Oil nga Dormeo, një shtresë 5 cm e trajtuar me 100% ekstrakt natyral të vajit të ullirit, krijuar për t'ju mbështjellë me prekjen e butë dhe rigjeneruese të natyrës çdo natë. Bërthama e shtresës është punuar me kujdes nga 5 cm sfungjer me cilësi të lartë. 3 cm sfungjer i përzgjedhur PU jep stabilitet dhe qëndrueshmëri, duke e bërë shtresën më të rehatshme, mbështetëse dhe jetëgjatë. Ndërsa pjesa tjetër është 2 cm memory i gjeneratës së re, përshtatet me formën e trupit tuaj, ofron mbështetje të plotë, ul presionin dhe relakson muskujt. Çdo natë kthehet në një moment të vërtetë relaksimi. Dhe kjo nuk është e gjitha. Shtresa ka dhe sistemin inovativ 3D Air Mesh. E bën gjumin tuaj të freskët, të pastër dhe pa alergji. Dizajni i tij unik me dy anë ju jep luksin të zgjidhni. Nëse preferoni një sipërfaqe pak më të fortë, thjesht ktheni anën me sfungjer mbështetës PU që i përshtatet trupit, ose nëse dëshironi butësi të vërtetë, zgjidhni anën me sfungjer memory për qetësim të plotë. Shtresa Dormeo Olive Oil është përmirësimi i përsosur për gjumin tuaj. Dormeo sjell rehati për të gjitha moshat me Olive Oil Topper, një trajtim 100% natyral i pasuruar me ekstrakt vaj ulliri të pastër. Ndjeni butësinë e lehtë, prekjen qetësuese dhe komoditetin rigjeneruese të thellë që vetëm shtresa Olive Oil mund të ofrojë. Trajtimi kundër alergjive ju mbron nga pluhuri dhe alergjenët, duke e bërë këtë shtresë të përsosur për të gjithë familjen. Mbulesa hiqet lehtësisht dhe mund të lahet në 60 gradë Celsius, ndaj sa herë që e vendosni, ndjesia është sikur flini mbi një shtresë të re. Flini në shtresën e re Olive Oil dhe përjetoni mbështetjen perfekte për shtyllën kurrizore, përshtatje totale të trupit, lehtësim të pikave të presionit, gjumë të freskët, të pastër dhe pa alergji, materiale të cilësisë së lartë që zgjasin me vite. Çdo natë pa këtë shtresë është një natë e humbur për qetësinë tuaj. Jepini trupit kujdesin që meriton, 100% natyral, të butë dhe me teknologji të avancuar. Deri në 60% ulje për pak kohë. Çmimet fillojnë jo më nga 9990 lekë, por tani për 3990 lekë. Nxitoni, sasia është e limituar dhe po mbaron shpejt. Telefononi tani, ejani në dyqanet Dormeo, aty ku blini, kurseni dhe merrni cilësinë që meritoni. Po ashtu, vizitoni dormeo.al. Mos prisni për nesër. Bëjeni tani.